Mazhoranca intensifikon përpjekjet për të miratuar brenda korrikut të reformën në drejtësi dhe paketën e projektligjeve që bëjnë të mundur zbatimin e saj. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi i është drejtuar zyrtarisht kryetarit të Kuvendit Ilir Meta përmes një letre ku i kërkon Konferences së kryetarëve të marrë dy vendime të rëndësishme në lidhje me rrugën ligjore që duhet të ndjek miratimi i reformës. Së pari njoftimi i Kuvendit në seancën më të parë për projektligjet përkatëse të hartuara nga Komisioni Posaçëm Parlamentar për Reformën në Drejtësi, me qëllim shqyrtimin e tyre në seancë plenare gjatë muajit korrik, e dyta përfshirje në kalendarin e Kuvendit të shqyrtimit dhe miratimit të projekt amendamenteve kushtetuese, së bashku me 7 projektligjet përkatëse, miratimi të cilave përbën përparësi vendimarrje për Kuvendin, për shkak se bën të mundur zbatimin e projektligjet për ndryshimet kushtetuese dhe shmang krijimin e boshllëkut ligjor në veprimtarinë e institucioneve ekzistuese të sistemit të drejtësisë. Letra e kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi vjen pas kërkesës së 33 deputetëve të shumicës për të miratuar ndryshimet kushtetuese, si dhe nisjes një ditë më parë të diskutimeve në Komisionin e Posaçëm Parlamentar të paketës së ligjeve të emergjencës.